Përshëndetje Agnesa dhe Nusha dhe për gjithë shikues të Koavizionit. Unë aktualisht jam në Ministrinë e Financave dhe Transfereve dhe bashkë me mua është Ministri i këtij drejtimi, Besnik Vislimi, ku do të bisedojmë për në një vendim që ka marrë kjo ministri gjatë ditës së djeshme në lidhje me përfituesit e ndihmës sociale. Atëherë Ministër, faleminderit që je pjesë e kësaj interviste dhe të lutem na jep më shumë detaje në lidhje me këtë përfitim. Faleminderit juve. Ajo që kemi bërë në gjatë ditës së djeshme ka qenë transferi i ndihmave sociale dikon 10 ditë para kohe për gjithë përfituesit, duke ditur që situata e krijuar pas vendimeve të marra prej qeverisë, sidomos këto kategori ka vendosur në kushte shumë të vështira të papërballueshme. Dhe bashkë me vendimin që ndihmat alokohen 10 ditë para kohës, kemi marrë vendim që të gjithë përfituesve të kësaj skeme, që janë dikon 24.200 familje, të andajmë edhe një ndihmë ujore shtesë, do thotë si paradhënie. Atëherë, sa ka kushtuar në përgjithësi kjo alokim buxhetit të Shtetit të Kosovës dhe muajin tjetër, si do të vazhdojë kjo? A do të marrin përsëri ata një ndihmë të tillë? Fillimisht në baza mujore për këto kategori, do thotë për 98.000 persona dikon, ndahen 2.55 milion euro në muaj, që i vjen dikon 31 milion euro në vit. Ndërkaq për këtë muaj kemi bërë dy fishin që i vjen 5 milion, 5.1. Dhe muajin tjetër ata prapë do marrin në mënyrë të rregullt, do thotë kjo pagesë që është bërë shtesë këtë muaj nuk do llogaritet në muajin e vijim dhe do të falet në tëndësi përfituesve. Gjatë ditës së djeshme, qeveria e Kosovës ka marrë një vendim ku ka kufizuar ecjen në hapësirat e jashtme nga për qytetarët, duke ndalë ecjen nga ora 10 deri në ora 4 dhe më pas nga ora 8 deri në orën 6. A e keni menduar fillimisht këtë për shkak se në mëngjesin e sotëm ka pas të lëvi nëpër banka për shkak të ndihmave dhe ka ndalë që t'i marrin mirë, por ka pas të lëvi dhe ndoshta nuk është respektuar distanca e cila është rekomanduar. Tash spari nuk është ndalu vetëm ecja, por është ndaluar se është kufizuar edhe lëvizja me vetura. Vendimet nuk janë marrë me perspektivë ekonomike dhe nuk janë marrë nga Ministria e Financave, janë marrë nga Komisioni Ndërministror, që është krijuar brenda Ministrisë së Shëndetësisë dhe me rekomandim të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Do të masa nuk ka të bëjë me alokimin e ndihmave sociale, por ka të bëjë me parandalimin e përhapjes së infeksionit me virusin korona. Edhe ne jemi të detyruar të respektojmë këtë vendime për arsye se mendojmë që nuk ka institucion që është më i thirrur për me dhënë rekomandimet e duara se sa Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Është fakt që nga ora 10 deri në 16 ka kufizimin lëvizimi, por pjesa tjetër është e hapur dhe pastaj mikromenaxhimi në nivel të postës apo të bankave duhet i lihet atyre. Ata duhet ta gjejnë mekanizmin më të mirë të shpërndarjes së ndihmave sociale në mënyrë që të mos ketë të lëvi dhe të mos ketë mos respektim të kufizimit lëvizjes apo të distancës fizike mes personave që janë në linjë të pritjes. Ajo që kemi bërë ne bashkë me alokimin e ndihmave sociale ka qenë edhe këshillimi që ndihmat të mos të rriqen të gjitha brenda të njëjtës ditë, mirë po të ketë një lloj vijimësie në mënyrë që sa më pak të ketë turma të njerëzve para sporteleve të bankave apo të postës. Ne dim se shumë biznese tani më janë të mbyllura për shkak të pandemisë, mirë pa keni menduar ju si Ministri e Financave diçka ndonjë lehtësim nga ana tyre? Tash një pjesë e madhe e bizneseve janë godit nga vendimet që ka marrë Komisioni Ndërministror COVID-19 dhe si rezultat i kësaj ata janë duke përballë me vështirësi në përmbushjen e obligimeve që kanë. Për shembull, një për obligimeve që kanë bizneset është obligimi për shtyrjen e këstave mujore ndaj sistemit bankar. Ne kemi arritur dakordim me sistemin bankar që të mundësohet shtyra deri në 3 muaj këtyre obligimeve, por jo në baza universale. Dakordimi ka qenë që për bizneset që janë në vështirësi, bankat të dakordohen për shtyrje pa kamat vonesa dhe pa implikim në vlerësimin e kredibilitetit të kredimarrësve. Një vështirësi tjetër që kanë bizneset është në përmbushjen e obligimeve tatimore. Ne kemi reaguar më njëherë dhe kemi bërë shtyrjen e obligimeve për pagesën e obligimeve tatimore fillimisht deri më 30 prill, nëse situata vazhdon atëherë do ta trajtojmë edhe shtyrjen e mëtejme. Do të jenë 2 hapa që kemi marrë që në start për me liru barën e bizneseve, barë financiare, ndërkohë jemi duke shqyrtuar edhe hapa tjerë, gjatë kësaj jave do dalim me një pakë emergjente që trajton nevojën e mbulimit të një koste për punëtorët cilët nuk kanë mund me shku në punë si rezultat i kufizimit cilat i ka vendosur qeveria, por do të shohim edhe mundësinë e ofrimit likuiditetit për këtë kompani dhe mundësinë e
mbulimit të një pjesë të qërave për ato bizneset të cilat paguajnë qëra institucioneve private apo qëradhënësve privat, ndërka çdo shqyrtohet mundësia që për të gjithë ato bizneset të cilat qëra në paguajnë institucione publike që kjo qëra të mos llogaritet për muajin ekzistues. Zoti Bislimi, a ka pas Kosova buxhet të mjaftueshëm? Se keni gjetë ju ministri në momentin që keni ardhur për a ka buxhet domethënë të mjaftueshëm për pandemi të tilla? Në rast se kjo pandemi vazhdon, si do t'ia dilni? Tash ajo që kemi gjetë është një buxhet i shkatruar në mënyrë sistematike. Për vitin 2020 kemi të trashëguar obligime të papaguara në vlerën e 328 milion eurove dhe kontrata ekzistuese të cilat i bllokojnë dikon 440 milion euro për vitin 2020 dhe të njëjtën kohë kemi vendime të ndryshme të qeverisë të cilat implikojnë obligime për buxhetin. Do thotë hapësira brenda buxhetit është shumë e limituar për me adresu nevojat emergjente të ekonomisë. Të njëjtën kohë ne përmes masave dhe alokimit që kemi bërë për Ministrinë e Shëndetësisë në përballje direkte me pandeminë, kemi ndikuar në rritjen e shpenzimeve imediate dhe në anën tjetër përmes shtyrjes obligimeve tatimore dhe përmes masave që kanë reduktuar aktivitetin ekonomik, kemi ndikuar në uljen e të hyrave nga tatimet dhe doganat, kështu që hendeku shkon duke u rrit, mirë po për atë sa kjo mundet me majtë nën kontroll, ne kemi pak hapësirë për me ndryrinë e ekonomisë dhe të njëjtën kohë jemi duke punuar intensivisht me institucionet financiare multilaterale dhe bilaterale që të na dalin në ndihmë, qoftë me grante, qoftë me kredite lehta, në mënyrë që sa më shpejt të dalim edhe me një pakot për ringjalljen e ekonomisë, në mënyrë që impakti i virusit korona të mos shtrihet në një periudhë gjatë kohore në muajt dhe vitet vijim për të mund të ringjallemi sa më shpejt. Në rregull, atëherë zoti Bislimi, shumë faleminderit për këtë intervistë që ishit me ne. Kredi Fond kisha dashur vetëm me përcjellë një mesazh. Kemi thonë vazhdimësisht që duhet kemi kujdes, por jo panik. Fatkeqësisht është duke u shkaktuar panik përmes disa vendimeve të papërgjeshme të bizneseve të caktuara. Kjo ka të bëjë sigurisht dhe para së gjithash me spekulimet për prezencën e mjaftueshme të miellit dhe grurit dhe mendoj që është shumë e rëndësishme që qytetarët të jenë të bindur që Kosova ka sasi të mjaftueshme të grurit dhe miellit. Importi vetëm i grurit në 3 muajt e kaluar ka qenë mbi 34 milion kilogram dhe vetëm nga data 1 mars janë importuar mbi 11 milion kilogram grur. Kështu që panika është e shkaktuar në mënyrë artificiale nga disa biznese të papërgjeshme të cilat mirën me shitjen dhe prodhimin e miellit dhe mesazhi im është që shëndetin ta vendosni para panikës për furnizimin e miellit, se ka miell të mjaftueshëm. Kështu që së pari ruani shëndetin, ruani distancën fizike, pastaj kujdesuni për pjesën tjetër. Shumë faleminderit për këtë informatë, zoti Bislimi.